Burri duhet i ruhet gruas deri në fund të jetës. Grave që zihet 50. Mbas 48 vjetësh, gruaja mua më mashtron, më tradhëton. Ky është kasap. Po ne ky na ka masakruar, na zhgatëron dhe familje. Grave që zihet 50. Po pse më qërim grave nuk ju zihet 50? Unë quhem Qërim Demollari. E di, po pse nuk i zihet 50 grave? Po grave që zihet 50, se në një televizion kam parë në një emision që gratë gënjejnë më shumë se burrat.